Ne jam prishës teatrit. Po, ke thënë është një vend i qelbë komunistë. Po, jo, kjo është keq interpretimi i portaleve. Portale, prandaj. Si ishte? Kam thënë është shumë i vjetër si teatri. Aha. Gjithë bota e ka teatro spektakolare, ne e kemi prej. Lerem ose pyetje. Aha. Jam inxhinier. Edhe pastaj ai gazetari që po më pyeste më tha që po mirë gjithë ato vlera, gjithë ato kush i thash ata vlerat komunistë që kishin shansin të dilin në skenë vetëm se spiononin kadriroshin dhe dërgonin kadriroshin te lullat 6 muaj dënonin për të marrë komunistat rolin kryesor. Cilat vlera do ruaj teatri tash? E sa përqind e atyre që ne ndoshta i adhurojmë, i kemi figura të rëndësishme, mendojnë që janë këta vlerat komunistë. Ata që adhuron ti 4 ose 5. Hmm? Se di po të bëjnë 4 ose 5, nuk jam i sigurt. Nuk ka qenë asnjë. Emrat e mëdhenj, po them kryesor të teatrit. Shikoj, emrat e mëdhenj, jo detyrimisht i adhuron ti ose unë. Jan emrat të mëdhenj që kanë bërë histori. Shikoj, emri i madh është edhe Moziki në muzikë. Po nuk është tashi. Po, është emri i madh. Dil pyet, bëj një sondazh. E adhuron. Po mirë më plasi trapi sa dhuron, adhurojme. Zga adhurojme. Adhurojme vëj bustin e budës, muzikit aty. Muziku, dhe se dhe muziku, që i që e nga trope vete e gotë. Adhurojme, po të. Po mirë më ta shikë edhe muziku, ose ku di gjumë. Dhe sa janë emrat më dhejnë, po jo do me thënë që mas 30 vjetësh, ti adhurojme. Edhe të ruajmë një lokal ku kanë kënduar këta, se kanë kënduar këta.